Vizion i mitat frashrit i njohur në vepras si Lumos Këndo është mjaft aktuale dhe sot për zhvillimet politike dhe strategike në rajonin ton. Në këtë vëllim bëj 700 faqe për fshienese historike, kulturore, politike, ekonomike e tjerë. Bëj 90% e seve janë shkrymet të cilat kanë qenë të botuara jashtë vendit, të marra nga arkivat e Stambolit, Janinës, Gjenevës, Berlinit dhe Parisit. Duke i cilësuar si pasuri komtare, studiu Uran Butka ka thot që istorija, Lumos Këndo në shkrimet e ti ka qenë kritik nda politikave të Europës dhe mendësis shqiptare. Drit për luftën që ka ndodhë në Shqipëri të atër botërore dhe për të anatemim, atë anatemim apo atë përbalti që i bërmi të atë frashë. Për historianin Beqermeta, që është e pirit është analizuar në mënyrë shumë profesionale nga në e ti. Mitati me shumë kompetensë shkënësore, Ngatron, shpegon nga treset e madhe historike që kanë bërë greket, midis fest dhe komësis. Ndërsa politologu Afrim Krasniqi tha se fjalimi i mitat frashrit në Gjenev është një shembul për diplomacinë shqiptare. Fjalimet e ti në Gjenev janë leksion i leksioni shkëllqyur për diplomatët tanë, Që të mos atë në kohët e sot me kur ne mund bëjmë krahësimi me disë erudicionit ti, pikpamive ti dhe atyre që quen negociator, qofta dhe këto problematikat që ne kemi me shtetet e tjera. Instituti studimeve Lumos Këmdo do të mendoj edhe për atan që nuk kanë mundësi ta ke në dorë vëllimin e emitat frashrit. Së shpejti do të vi edhe në formën online për të gjithledzuesit, studentët dhe studiuesit shqiptarë.